atraksionet, degustimet, tradita dhe kultura, të gjitha do të vinë një. Në emisionin Gjirokastra Ime, gërshetimi vlerave të ndërthurura me njëra tjetrën, do të keni mundësin të shihoni çdo të dijen në mbrëmje në orën 20:30 në televizionin Alpo. Gjirokastra Ime, jemi rikthyer sërish në pazarin karakteristik të qytetit të Gjirokastrës dhe ndodhemi në furën 300 vjeçare, në furën e Premtos, ku na pret zonja Silvana Sheu. Përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë ndodhemi në këtë furë 300 vjeçare, plot 300 vjeçare, që prej vitit 1720 është krijuar, është ndërtuar kjo si furë. Ju prej sa kohësh e administroni, ose le të themi prej sa kohësh jeni ju pjesë e kësaj fure dhe punoni në të? Sepse kjo me sa dim është biznesi i familjes. Po, tu kemi neve 8 vjetë që punojmë këtu. Para me kanë qënë të tjetë mbajtu me qira. Dhe në kone atyre viteve të komunizmit, ka patu shteti, ka punuar dikush që punon të për bënte e bukën, bënte ushime, pjekje për familjarët. Dhe para, do me thënë, në konë ku pronat ishin të vjeri tim, që merte qira, ka punuar, ka qenë një qira gjithë që quaj Premto. Nga ku ka marrë emrin edhe rrëtë semi fura? Ka punuar shumë vite, po, ka qenë një qesën për jashtë, që edhe Kroj Premtos, kishë marrë dhe emrin, edhe qesë marrë për jasha dhe dyqani. Dhe i ka punuar, ka shqytuzuar shumë vite për para dhe ka ngell me këtë emër. Pasaj e kaloj të këtë tjetë, e tjetë sa eri prona të kizoti. Ndaj, do më thënë, edhe fura ka marrë emrin fura e drurit e Premtos. Dhe ju nuk keni vendosu që ta ndroni këtë emër. Kjo ka ngell me këtë emër, mbajt. Pse pikërisht nuk keni vendosur ta ndroni? Nuk e vendosu sepse ai ka punuar shumë vite, mbas edhe 30 vjetë dhe ka ngelu kjo. E mbani si neve, kujtim, po, do me thënë të... Dhe neve kjo njët me këtë emër tani, nuk të androj, nuk të bëj... Cila është e veçanta e furës tuaj të drurit, sepse këtu jemi në një zonë që është goxha e vizitushme, le të themi, në pazar, dhe shohim që gjatë ditëve, kryesisht gjatë ditëve të shkollës, të gjithë të rinjtë vinë këtu dhe kjo gjë është, le ta themi, ka vion, vazhdon si tradit, se dhe gjithë gjimnazistët vinë ku do shkojnë të marrin byrek, do marrin nëjë kulash, do marrin... Do me thënë, është një zonë në goxha e favoshme edhe për gjimnazistët. Cila është e veçanta e furës? E veçanta është e pare e punës është sepse kjo ka marrë një emër, prindrit e këtyre fëmive,
kanë qenë kanë ngrënë këtu. E kupton? Dhe fëmijët tani kanë ngelur nga prindri që kanë ngelur tek fura, do han pyrekun e drurit, kanë ngel me emër, dhe kështu që ka shumë që vinë të tjerë që janë jashtë shtetit që janë vin me mallë, rikthe. Vin edhe direkt e fura këtu, akoma ekziston, akoma ekziston, akoma kanë ato byreqe që hanim më përpara ne. Ka ndryshuar? Ka ndryshuar receta apo vazhdon të jetë e njëjtë? Jo, receta nuk ka ndryshuar, është po e njëjtë. E bëm në fillim tentuam, bëm një teknologji të re, por nuk e kërkon, nuk e donin. Nuk e donin. Donin atë tradicionale. Po. Ju vetë sa kohë keni, le të themi, që ja keni marrë përveç atit 8 vjeçarit që ndodheni këtu, që i keni marrë dorën, le të themi, këtij zanatit. E keni ju të trashëguar nga familja juaj apo keni mësuar te familje bashkëshortit? Mua më ka hequr puna e tij në kuzhinë, që ku kam qenë vajzë dhe ku kam punuar në shtet. Dhe erdha edhe këtu tek bashkëshorti dhe gjeta edhe domethënë punën të ngritur, kështu që i dije më përpara. Kam patur domethënë. Po, ka ndonjë recetë që ju e keni shtuar edhe i ka pëlqyer për shumë ndryshe nga disa vite më përpara që kishte vetëm byreqe, le të themi, keni shtuar ndonjë gjë në menu? Ne dhe që kërkohet domethënë, që është karakteristike. Po, po. Veç byrekut që bëhej këtu dhe vazhdon të bëhet, kam shuar karkanaqe. Karkanaqe ka qenë në traditë e gjysheve tona, bënin për 1 maj. Këto me marmalat që quheshin në kotë atyre viteve pasta florat. 7 lekshet hashuren që ka që dhe po i vazhdojmë akoma që e kërkojmë këto të tjera këto do me thënë janë disa produkte që ju keni tentuar i keni sjell le temi në ambientin tuaj dhe ato kanë ecur ka që të kërkuara dhe ne po i vazhdojmë akoma të tjera që kemi bërë për shumë kemi bërë qyreqet kemi bërë kroasanet. Nuk para i kërkojnë shumë, ato i kërkojnë më shumë të huajt, ata që i njojnë që... Në më dhënë që din që janë mësuar, le temi, ne jemi mësuar me traditën tonë, duan petën, duan byrekun, normalin. Vinë nga Kosova, kërkojnë ca produkte të tyre që unë a semrat nuk ja u kam dëgjuar, jo... Dhe thë si pas... Po, si pas traditës, si pas traditës. Po që kjo... Në është dhe me thënë e kërkuar shumë. Edhe karkanaqet, vetëm ne dhe me thënë zona jonë, këte i themi karkanaqet, se ndoshta në një zonë tjetër këto bëhen. Nuk e njoj fare, jo nuk bëhen, nuk e njoj fare. Nuk bëhen, jo. Dhe me thënë si produkte. Nuk e njoj, nuk bëhen, a thjeshtë e përdori si kulash, ose si kurabije, do. Si kurabije, do. Nuk ka lidhje fare, jo. Po, sepse ne kemi dhe pak të veçantë të pjesën e karkanaqes, është ka dhe kjo një histori tjetër më vete. Apo doni të ndani me neve pjesën historinë e karkanaqes në qofë se ju, do me thënë, e dini të ndani. Në qofë se ka një veçant, një gjithë veçant, një recet që mund të themi që ne bëjmë këshu dhe nuk mund të bëjë Elbasani, po themi që bënë balokume. Po si pune, po, tamam, japim e manet, a bëjmë balokume, nuk e bëjmë do. Nuk e bëjmë do. Unë kam tentuar. Tekstualishtu në fu, nuk e kam arritur dot, nuk e kam arritur. Sepse ka edhe recetën ja u kam dhënë, nuk e kam realizuar dot. Jo se unë e kupton, po nuk e di. Një vajzë gjirokastrite gjithmonë në fillim kur fillon të bëj ato punët me bruma apo ato petët, thonë që mëson edhe karkanaqet. E kanë si kështu domethënë, të mësoj edhe karkanaqet, mësoj një gjë po. Tradicionale të gjirokastrës. Atëherë ju në furën tuaj të drurit merrni edhe porosi në raste të veçanta, në ditë të veçanta, apo themi siç është viti i ri apo edhe në një festë tjetër, për pjekjen e porosive, apo bëni dhe vetë porosi, për shembull vinë dhe ju thonë Vana, unë dua një baklava. Ka dhe raste të tilla që ti mund të hapësh vetë baklavan, ta shtrosh vetë për dikë tjetër apo thjesht pjekja? Pjekja po e ponjer, është e pa diskutushme, jo për baklavan, po për të gjitha, për misha, për lakrorët, për shapkatët, për tavat. Po edhe baklava kam bërë, po jo të hapura t'i hap vetë, me petë gatshme. Me petë gatshme, do me thënë, e keni përgatitur, keni përgatitur, vazhdoni të përgatisni baklava kur keni porosi. Po, kur ka porosi, po, pa tjetër. Kush kërkon dhe nëjë bukë, një ose dy bukë? Bëni dhe bukën. Po, me porosi kështu një dy jo që të jo. Do me thënë, ka për madhe. Ka çdo ditë apo thjesht? Jo. Në njëherë duan për madhe, për si thonë, për të pjekur në furë druri dhe të punuar edhe me dorë, se do të thënë, nuk janë me makineri, ajo është punë. Po.
Tjetër gjë që doja të ndanit me ne është dita juaj, si nis dita juaj? Dita nis në mëngjes në orën 5, jam këtu, ndezim furën, sa të bëhet fura gati, vazhdojmë me brumin. Procesi brumit është shik i gjatë sepse brumi duhet të qëndroj. Brumi është në dy, ndajt në dy brumrash, brumi thjesht që bëjmë byrekun tradicional edhe brumi me brumë skolat që bëjmë byrekun tjetër, se janë dy lloj byreqesh, sipas kërkesave që kërkojnë. Dhe kjo ta ha shumë kohë. Pastaj janë orën 7 del tava e parë dhe gjatë ditës pastaj duke punuar e duke keni klientë që herët në mëngjes, ë? Po, po, në orën. Që kur? Po. Po, dhe në orën 6 i ke këto gratë në fasoneri, me në i karkanaqe. Dhe me thënë, fillon puna që prej orës 5 dhe deri sa ju nuk keni orar. Kam orar për ti. Kur. Nuk keni orar. Thjesht, kur mbarojnë gjitha produktet, ju atere largoni. Ditë pushimi bëni, apo 7 ditë në javë ju jeni në... Jo, ditë pushimi bëjmë ditë në djelë. Mirë është, po të vim sepse duhet të vi, sepse fura e drurit është gjuna që të mos punohet për dit, po kemi nevoje për dit pushim. Kemi nevoje për dit pushimi. Pushime bëni gjatë vitit, jo, apo jo, fura jo, juaj nuk bëhet asnjëherë? Nuk bëhet fjalë fare për pushime. Nuk bëhet. Nuk bëhet. Viti parë që bëm këtë vit, që s'kish punë fare, nja 4 dit po, po jo, jo. Që ku kam filluar këtë nuk kam si bërë. Si e keni kaluar pjesën e pandemisë, do më thënë? Pjesën e pandemisë një qik me shumë ciklet të madhë, me shumë ciklet, po prapë biznesi tonë është diçka që njerëzit duan ta hanë edhe lëvizte. Ka lëvizur, ka lëvizur. Me çan ti flas për jo, pak a shumë gjitha bizneset që po, ne kemi mundur që ti intervistojmë, kanë qenë të kënaqur, nuk është se kanë ngelur diçka, domethënë në vend kanë hecur, kanë domethënë ka pasur diçka, kanë thënë jo. Dhe, ajo po nuk ka qenë, po kemi punuar. Mm-hmm. Nga që thamë, kush e di, jo, mirë, mirë. Klientë, le të themi që keni të përditshëm, keni? Po, po. Mund keni disa, po në një po, që po. Është prej vitesh, klienti apo klientja juaj? Po, po, po. Keni? Kemi klientë të tanë. Keni disa? Kemi disa, kemi shumë jo disa, kemi mm-hmm. klientë të tanë, që kemi të përditshëm. Që vinë çdo ditë, nuk largohen jo, pa bërekun. Jo, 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 vinë, i kemi të përditshëm. Diçka tjetër që është, le të themi, pjesa e përgatitjes së byrekut. Juve pak më parë më thatë që brumi ka një brumë të thjeshtë, që ne bëjmë byrekun tradicional, kemi dhe një brumë tjetër që nuk është i thjeshtë, që ne ju përgatisni? Byrekun është... Me petë sfoliata? Po, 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 po. Mund të ndajmë recetën bashkë, do me thënë se si përgatitet a ju dhe sa përdo? Jo, përgatitet me të njëtin brumë, uh-huh. ndajt pasaj a brumi që bëjë byrekun tradicional dhe gjysë më tjetër e marë e hapë dhe duje me gjalpë. Uh-huh. E palos, e lënë të qetësojt një 20 minuta, e marë prapë e hapë, e palos prapë e lë prapë 20 minuta, dhe në fund fare pasaj pas 20 minuta është gati për t'u hapu. Dhe a del petë e hollë, shumë e hollë, dhe është një petë që nuk para e duan këtë byrek këtu. Po me këtë dhe byreku, bëj byreku me salam që deli bëni byreku me salam. Po vetëm po. Atë, deli shkrifë. Do me thënë, atë loj petë nuk është se e preferojnë, sepse jo, duan gjithmonë atë tradicionalen. Jo. Ju e përgatisni vetë, apo keni nevojë edhe për, apo keni një person tjetër që mbimon? Jo, vetëm. Vetëm të gjitha. Vetëm. Sa mund të jetë një numër që mund na thoni të byreqeve që ju bëni në ditë? Taj në dimë, tani mos është asë më shumë asë më pak, të 100 qa vete në dimë. 100 në Behar pasaj nuk ka numër. Nuk. Jeni gjatë gjithë kohës, në Behar, nga që qëndroni më tepër, jeni gjatë gjithë kohës, fura nuk fiket, ju vetëm... Në Behar, vetëm... po, në Behar, po. E bëni të proces... Nuk numëroj dot, nuk harri dot, sepse punoj shesë, punoj shesë, mm-hmm. të dajë në dimë të 100 qa po. Fura, do me thënë gjatë beharit që ndronë hapur, sepse ju mund të keni kërkesa dhe do të vjoni përsëri përgatitin nga e para, brumi, po, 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 hapja, po. Të gjitha, a? Êshtë e pa... Po, ju vetë më thatë që keni vite, që keni këtë zanat, po preferoni ose preferoni gjithë prindir duan më sakt që kjo gjithë të trashëgohet, aq më tepër kur është diçka që
ja vlen edhe ka fitim, le të themi. Ju do ta trashëgoni? Tani ne që e hapëm dhe po fillojmë punën për atë punë e bërëm, po jo, nuk, djalin e kam, për ushqim e kam, po nuk ka dëshirë, ose s'ka dëshirë si pëlqen. Preferon të largohet nga qyteti? Po. Mirë. Në i të artme nuk e di, ndoshta isha. Ju do vazhdoni të ambani sigurisht ambientin këtu, sepse... Sa të jemi, po. Sa të jemi. Ka pasur në njëherë momente që ju keni pasur nevoje edhe për punëtor të tjerë dhe keni marë ndihmës e apo ndihmës? Po. Apo e keni dalë gjithë momente? Jo, keni kam, pasur? Kam patur punëtore, kam marë, kam një, dy, sa si ka qenë puna, se ka qenë tjetër puna atëre, mos shiko tani se tani ra puna fare, kam patur tani a dalë vetë. Për momentin po. Vetë? Po. Kryesisht gjatë festave, keni nevoj për... Gjatë festave jo vetë, me burin, vet, pa tjetër. Vetë, ja keni dalë, do të më thënë. Po. Bashkëshorti juaj ju zvëndëson do njëherë, apo nuk mund t'a bëj dot? Jo, nuk bëj fjalë fare. Nuk mund t'a bëj dot. Jo, vetëm vetë se punon të fura, jo. Vetëm furën, jo. Po, diçka tjetër që ju keni dëshirë, do me thënë që ta ndani, le të themi qoftë edhe një eksperiencë. Kemi dëgjuar dhe në momentet që kemi intervistuar një pjesë të bizneseve në pazar, ka edhe biznese të cilët kanë krijuar klasa mësimi për turistët të cilët kanë dëshirë që ta krijojnë apo ta prodhojnë vetë produktin që ata duan të marrin në fund. Tek ju funksionon kjo gjë, do me thënë, i keni këto klasa mësimi, apo ende nuk e keni praktikuar, apo nuk keni të interesuar, apo... Unë ka marrë pjesë në këto mësim dhënjet, dhe më ka pëlqyer, po kështu që ta kemë praktikuar vetë këtu, jo. Këtu, vetë, jo, do me thënë, nuk ka në një turist që ka dashur të thotë që duat po, të bëjë? Po, ka në ardhë thjesht, do me thënë, se unë këtu punë e kam të hapu, nuk e kam të mbyllu që më po. Më shikoj klienti. Dhe turisti kur vjen, dhe ka patur shumë herase, më ka parë që kam hapur petë, ka ngjeshur duart, i ka mbledhur mëngët dhe është futur këtu. Me dëshirë? Dhe, me dëshirë, pa tjetër, më ka pyetur. Dhe kam lejuar, ka vazhuar punën, biles kam bërë foto, kam bërë filmime, dhe kanë gjerë shumë të kënaqur, po thjesht të gjua që nuk... Ndo një turist, le të themi, vendas apo dhe i huaj që ka ardhur pra disa vitesh edhe rikthehet sërish në Gjirokastër, ka ardhur sërish këtu? Ka shumë, ka shumë, tre herë që vinë, do të thënë, nuk është se vinë një herë dhe nuk vinë më. Kanë ardhur gjelen të kënaqur? Shumë të kënaqur. Cili është ai produkt që turistët duan më shumë? Byreku. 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 Karkanaqet nuk... apo i preferojmë të për edhe në mëngjes? Nuk i njojmë, po i stimulojë, do të thënë i stimulojmë neve. Ja japim, mos të them që ja kam dhënë dhe dhoro. Sa është detyruar edhe ka mbushur plasmasin. Atëherë, ne donim të dinim edhe pjesën e bërjes së byrekut dhe llojet e byreqeve, meqense pjesën nëse si përgatitet, ju na i that, pjesën e brumit. Pa. Donim të dinim sa lloj byreqesh keni juve në tu në bësh furën lloj byreqesh, veç byrekut me sallam që e tham, bëhet byreku me gjiz, byreku me spinaq që kërkohet shumë, byreku me qep, byreku me qep edhe me mish, byrek me sarçiqe që me pet sfoliata. Po, pa tjetë ajo. Dhe kam bërë dhe byrek me kungu, kam bërë byrek me presh. Dhe me thënë, këto janë të përditshme, po themi kungu i byrek me presh janë të përditshme? Me kungu kuptohet atë kur është koha e kungullit. Po, byreku edhe me presh, po si, bëj dhe me presh. Me përditshme, po thuaj se. Preferohet, do me thënë. Po, preferohen shumë. Dhe më shumë kërkojnë më shumë e gjizë. Më shumë e gjizë është byreku tradicional, byreku, byreku që shitet dhe si numër. Sa minuta do që të përfundoj një furë, le të themi? Do 20 minuta. Për 20 minuta është gati, ja? Po. Do me thonë, ju thjesht i përgatisni dhe për shortë pastaj merët me pjesën e pjekjes, dhe zesë e furës edhe... E pjekjes. Në pazar, ku ndodhemi momentalisht, ka edhe, le themi, dyqanet të tjera që tregtojnë byreqe dhe produkte të brumit. Të brumit, po, pa tjetër. Ju ka ikur në një klient? Klienti nuk është se ikën,
Klienti thjesht do të ndroj gojën, si të minere do të dhe e do dhe shien tjetër. Do të provoj dhe diçka tjetër? Është edhe sepse ne jemi të tërë gjirokastrit, jemi të tërë të njojtur, jemi do me thënë me njëri tjetër në kalojmë shumë mirë, dhe thjesht do me thënë që të hanë, të punojmë të tërë, të hanë të tërë, jo se po, nuk kanë do një shumë. Mirë, diçka që mund të ndanit me teleshikusin, le të themi një këshill apo në lidhje me biznesin, sepse vitet e fundit duket që pazari karakteristik ka filluar edhe ka lëvizur si për bizneset e reja që po hapen, por edhe njerëz shojmë jo vetëm gjatë periudhës verës, por edhe gjatë periudhës së dimrit. Një person që kërkon të hapë një biznes në pazar, një këshill që mund t'i jepnit, sepse jo çdo gjë, domethënë ne mundohemi ose jo mundohemi, por gjithmonë jemi me atë shpresën që okay, unë do hap një brektore, por nëse mua smeci për 2 muaj unë do ta mbyll atë. Domethënë ju si një person që keni vite eksperiencë, çfarë mund të një këshill që mund ta dani? Ka patur raste plot, biles edhe para 2 ditëve që vinë kërkojnë dyqane me qira këtu, biles ka shumë kërkesa. Se pazari, mos të them që është më i zhvilluar tani se pjesa poshtë, e qytetit poshtë. Po. Dhe më kanë marrë mendim, më kanë thënë, dua të majnë dyqan me qira, po më jepni mendim me çfarë të hapë, si të hapë. Më kanë thënë, vetëm suvenire mos e hapë, se ka shumë. Hapë diçka që nuk ka këtu. Çfarë është ajo që i mungon pazarit? Duke qenë se pjesa më e madhe e dyqaneve... Pazarit, i mungon për shumë të jetë një që nuk ka fare, një... Me foto. Kërkoj si që ka qenë dikur, ka qenë një dyqan në mos gaboj këtu, dyqan foto. Nuk ka fare, kërkojnë shumë, po jo thjesht foto. Të ketë një kostum popullo, të ketë, dhe thë në atëra krajina, të vetëm në krajina e jugut ose pjesë i Gjirokastrës, foto të bëjnë, do me thënë, në ku të duhe, në ka latëve i Fotografi, këtu janë këtu, kjo mungon shumë. Të ketë një studio për fotografi. Një studio shumë të mirë, domethënë që të ka pasur ndonjë kërkesë të tillë? Apo më tepër janë përqendruar tek tradicionali, tek kostumi, tek tantella, tek le të themi suveniret, tek qilimat, tek këto kanë ngelur që thoni juve, po shpresoj se mund të hapet. Atëherë këshilla që mund t'i japim është që në pazar fare mirë mund të ketë pak ndryshim në biznes, sepse mungojnë shumë gjëra këtu në zonën muzeale. Kërkojnë, unë nuk e di po turqit kur vinë, kërkojnë, nuk e di si quajnë këto lokalet që nuk duan mish, nuk e di. Që nuk e konsumojnë në mishin dhe nuk e tregtojnë. Nuk e di se si quajnë, kanë kërkuar këtu, pazar nuk ekziston fare, që të kesh lokal pa. Pra këto janë disa ide që ju i ndani me teleshikusin që ata që janë të interesuar mund fare mirë të vinë. Shumë mirë, mund ta dëgjojnë edhe mund të ta. Mirë. Unë të falenderoj shumë që na priti në ambientin tëndë, do të lë në punën tëndë të vazhdosh. Faleminderit. Shumë faleminderit. Juroj gjithë të mira dhe për ju. Gjithashtu. Faleminderit. Faleminderit. Bukuritë, atraksionet, degustimet, tradita dhe kultura, të gjitha do të vinë në një. Në emisionin Gjirokastra Ime, gërshetimi vlerave të ndërthurura me njëra tjetrën, do të keni mundësin të shihoni çdo të dijen në mbrëmje në orën 20:30 në televizionin Alpo.